Papa Leoni bëri thirrje të mërkurën për paqe, duke thënë se nuk duhet të magjepsemi pas armëve të fuqishme dhe të sofistikuara, dhe kjo ideologji duhet të refuzohet. Il cuore della Chiesa è straziato. Zemra e kishës ndihet e coptuar nga thirrjet që vijnë nga vendet e goditura nga lufta, si Ukraina, Irani, Izraeli dhe Gaza, tha Papa. Gjatë audiencës së tij avore në Vatikan, Papa shtoi se përdorimi i armëve shkencore në luftën moderne rrezikon të prodhojë barbari më mizore se në të kaluarën. Në emër të dinjitetit njerëzor dhe të ligjit ndërkombëtar, u përsëris përgjegjësve atë që thoshte Papa Francesku. Lufta është gjithmonë një disfat, deklaroi Papa Leoni. Nuk duhet të mësohemi me luftën, përkundrazi, ne duhet ta refuzojmë si tundim magjepsjen e armëve të fuqishme dhe të sofistikuara, theksoi kreu i Vatikanit në mesazhin e tij për paqe.